Ovdje ovdakni jo shpakalo fatë. Në marë. No, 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 no. Gjine ke ka që visa? Ha? Gjine ke dini kërri? Na, në marë, zama edhe kom gjine jom qërë. Të një të dartlinë që ma qërëm di. A ura me para kukje lëk gërëm. Shkull së pak dhe veli re kana? Në marë, ja. Mare khon në rako, pati dëm rë, pati dëm rë. Në marë? Pati dëm kimi preku. Padrem ki? A, valla. Dhe du më rëtiri sabëk të se zërurët do. Vëj, vëj e këdile vëj baran vërigi. Au. Në vëj shumë këma. Me baran vërigi. Akriban ndazë të në të stazë, sush më tabek bëllë, kësë më rëkharë që bëri pikë? Në gëva, kë dërrazi së në lupë e këri. Në du më rëtiri? Valla. Në mëngë të mëjë? Në kurë shëllë lanëgji. Në lanëgji pa dhe në shëpa në hëllëkigi? No, hëllëkigi fë buzara këj. Na, që të në shëhu kë pas kurë të vëllë rashio, vëllim rashio? Arsë rashi. Da, pa këne vëta? Da, pa tang të potë bom dë shëmi kigi, ta pa këpëll gjënë ke shumë rau të ezet. Cuk që bëllësi dhja ka pa këpëll e sëti, e që raga të bom sëti e ozë. Kada